إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد. Po vazhdojmë me shpjegimin e librit Etika e shkuarjes për në namaz të autorit Sheikh Muhammed ibn Abdul Wahhab rahimahullah, që është këtu kryesisht komentimi i Sheikh Suleiman al-Ruhailit hafidhahullah. Kemi mri, nëse është sakt, do më thënë deri te fjala e autorit rahimahullah, pra mas i folëm për shkuarjen në xhami, hyrjen në xhami, ikametin, rregullimin e safave. Pastaj thot këtu autori rahimahullah, thumma yaqulu wa huwa qa'imun ma'a al-qudra, Allahu akbar, la yujzi'uhu ghayruha. Do thot pastaj namaz falsi, do të thonë ai që falet, thot duke qenë në këmbë, nëse ka mundësi, do të thënë nëse ka mundësi me qëndru në këmbë, thot Allahu Akbar. Edhe përveç kësaj fjale nuk e heq obligimin asgjë. Do të thënë nuk hihet në namaz me asgjë përveç se me fjalën Allahu Akbar. Tregum se këtu në këtë libër autori rahimahullah e sqaron formën e plotë të namazit. Do të thënë jo vetëm atë që është obligim, po komplet namazin. Këtu ka thonë se ai që falet, do të thënë e përfshin edhe atë që fal farz, edhe atë që fal nafile, do të thënë namazet që nuk janë obligim. Mirë po, autori rahimahullah flet për namazin që është obligim. Pra se deri këtu ka fol që shkohet në xhami, edhe si bëhet ikameti e kështu me radhë. Pra flet për namazin që është obligim, prandaj ka thënë thot Allahu Akbar duke qenë në këmbë nëse ka mundësi. Çfarë do thotë kjo? Do të thonë ai që është duke fal farz, duhet namazin me fal në këmbë. Kjo është obligim ose është shtyllë e namazit, në realitet, që të falet në këmbë nëse ka mundësi. E nëse nuk ka mundësi, atëherë mundet mu fal ashtu si ka mundësi, mu fal, ulur ose shtrir e kështu me radhë. Pamundësia për mu ngrit në këmbë mundet jetë pamundësi e plot ose pamundësi e pjesërishme, si me thonë. Pamundësi e plot është për shembull një njeri që është i paralizum, ose dikush që nuk ka këmbë, do të thënë ka këmbë e kputura ose të ngjashme, edhe ai nuk ka mundësi me qëndru në këmbë. Kurse pamundësia e pjesërishme, ose pamundësi e përkofshme, si më thonë, ose pamundësi sheriatike, është ndonjë smundje, do të thënë që ja vështirëson shumë qëndrimin në këmbë njerëzit. Do të thënë nuk mundet të qëndrojë në këmbë përveç se me shumë mundim edhe vështirësi. Sigur, siç është për shembull në disa raste smundja e hemoroideve ose zjarmia, do të thënë dhimbja e kokës e fortë e kështu me radhë, nëse njeriu çohet në këmbë, ka dhimbta, ka vështirësi, do të thënë atëherë në atë rast hiqet obligimi për të qëndru në këmbë, siç ka ardhur në hadithin e Imran ibn Husainit ose Imran ibn Hasin radhiyallahu anhu, që i ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, salli qa'iman fa illam tastati' fa qa'idan. Do të thënë falu në këmbë, nëse nuk mundesh, atëherë ulur. Edhe kjo ka pyet pikërisht për smundjen e hemoroideve. Do thotë pamundësia e pjesërishme ose e përkohshme ose pamundësia sheriatike, si më thon, është
njësoj sikur pamundësia e plot. Do thotë namazi pranohet edhe ulur në rast të kësaj pamundësie. Kurse në namazet nafile nuk është shtyll, nuk është obligim me qëndru njeriu në këmbë. Nëse mos qëndrimi në këmbë është për arsye gjithashtu, për njënën për këtyre dyjave, atëherë shpërblimi i tij është i plot. Anëse është pa arsye, do të thonë pa asnjë një pengesë, prapse e fal namazin nafile ulur, atëherë ka gjysmën e shpërblimit të namazit në këmbë. Pra namazi obligim nuk pranohet përveç se në këmbë. Kurse namazi me përjashtim kur ka arsye. Namazi nafile pranohet edhe në këmbë edhe ulur, por nëse e fal me arsye, shpërblimin e ka të plot, pra ulur, nëse falet ulur pa arsye, atëherë ka gjysmën e shpërblimit të atij që falet në këmbë. Edhe nuk hi me përndryshe që thonë këtij tekbirin, Allahu Akbar, do të thonë tekbir. Këtij tekbiri i thuhet tekbiratul ihram. Do të thonë tekbiri fillestar, ashtu e përkthejnë, po ihram do të thonë me bë haram, diçka që është halal. E kemi sqaruar edhe këtë, sepse me atë tekbir, do të thonë njeriu hi në normat e namazit, ku e ka të ndaluar, do të thonë me fol ose me hangër, ose me prish abdesin ose të ngjashme, do të thonë ato të gjitha bëhen haram, kurse me selam bëhen halal prap, siç kanë qenë përpara. Do të thonë këtu pas i flet për namazin obligim, ka thënë shejhu rahimahullah, thot duke qenë në këmbë, nëse ka mundësi, thot Allahu Akbar, edhe nuk hin namaz me tjetër fjalë përveç kësaj. Gjithashtu edhe këtë tekbiratul ihram, pra duhet patjetër me thënë në këmbë. Nëse njeri vjen duke nxituese imamin ruku, edhe duke u përul për ruku, thot Allahu Akbar. A ka hin namaz? Jo, nuk ka hi, do të thonë duhet patjetër tekbiratul ihramin me thënë në këmbë. Përveç kësaj fjale se ka disa mendime, do të thënë disa mëdhëbeve, që kanë thonë se mundet me bë ihram për namaz me cilën do fjalë që shpreh madhrim për Allahun, sikur Allahu Kebir ose Subhanallah ose të ngjashme, po kjo nuk është e vërtetë, sepse për këtë nuk ekziston asnjë lloj argumenti në Kur'an edhe në Sunet, kurse në hadith pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka urdhëruar atë që e ka mësuesit falet, do të thonë që nuk është fal mirë, e ka urdhëruar të thotë Allahu Akbar. Edhe gjithashtu në krejt jetën e tij në të gjitha namazet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka filluar me tekbir e jo me ndonjë dhikr tjetër. Pra ky është dhikr i caktuar në këtë vend dhe nuk pranohet ndonjë dhikr tjetër si zavendësim. Pastaj ka thonë shejhu rahimahullah, wal hikmatu fi iftitahiha bidhalik li yastahdira 'azamata man yaqumu bayna yadayhi fayakhsha. Do thotë se urtësia në këtë rregull që të fillohet namazi me këtë fjalë është që njeriu ta ketë parasysh dhe ta ketë ndërmend me zemër se përpara kujt po qëndron, do të thonë ta ketë ndërmend madhështinë e Allahut subhanahu wa taala, edhe ta di, do të thonë kur thot Allahu Akbar, Allahu është më i madhi. Pra këtë kuptim ta mendoje me zemrën e tij, edhe ta kuptoje se Allahu është më i madh se çdo gjë tjetër. Do thotë nuk ekziston diçka që i afrohet në madhëri dhe madhështi Allahut subhanahu wa ta'ala, kurse ti në këtë vend që ke shku në këtë ibadet, ke qëndru për para më të madhit subhanahu wa ta'ala, prandaj duhet me pas kujdes,
edhe t'jesh i përullur me zemër dhe me trup, gjithashtu. Pra ta kesh zemrën të përullur duke mos fluturu mendja në vendet tjera, por vetëm me mendu madhrinë e Allahut edhe fjalët të cilat i thu në namaz, dhe t'jesh i përullur edhe me trup, që mos të lëvizë shikimi ose trupi jashtë atyre rregullave që janë për namazin. Pastaj ka thënë fa in madda hamzat Allah au akbar au qala ikbar lam tanaqid. Kjo është një çështje që gabojnë shumë njerëz në shqiptimin e tekbirit. Ka thënë nëse e zgjat hamzën te emri i Allahut, do të thënë nëse e zgjat ajën e parë te emri i Allahut subhanahu wa taala, ose e zgjat ejen te akbar, ose e zgjat ejen e dytë te akbar, do të thënë ose ikbar, atëherë namazi nuk është i saktë. Do të thënë nuk është lidh namaz. Kjo sepse ndryshimi i këtyre zgjatjeve ja ndryshon kuptimin kësaj fjale. Nëse njeriu e zgjat ajën e parë, thot Allahu Akbar, kuptimi i kësaj është pyetje. A është Allahu më i madhi? Nëse zgjat ejen te Akbar, nëse thot Allahu Akbar, gjithashtu është pyetje, por vetëm me ndryshimin e fjalës pyetëse. Do të thënë Allahu a është më i madhi? Kurse këtu a është Allahu më i madhi? Do thot nuk e ka thënë atë dhikr që është i caktuar. Nëse thot Allahu Akbar, atëherë gjithashtu ka tjetër kuptim, sepse ikbar është shumës i fjalës kabr, që do të thonë muzikë ose instrument muzikor. Prandaj do të thonë duhet njeriu të ketë kujdes dhe ta shqiptoje dhikrin edhe Kur'anin përgjithësi, do të thonë ashtu si ka ardhur, do të thonë si na i ka përcjell pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Mirë po, gjithashtu me përkujtim këtu, që mos t'i kape vëllezrit vezvese në këtë çështje. Se ka disa që secilin imam që e dëgjojnë kanë vezvese, mos ta kështu, mos ta ashtu, e shqiptoj kështu, e shqiptoj ashtu, nuk lejohet. Më thënë, në esencë njeriu thot sakt, edhe në esencë namazi është i pranuar, përveç se me argument të prerë se ka diçka që e ka prishtë. Më thënë me argument bindës, jo me dyshime, me vezvese, mos ta kështu, mos ta ashtu, është namazi i saktë, me përsërit namazin, pastaj ma vonë vjen vezvesja edhe në namazin tanë, e thash tamam e kështu, do thotë duhet me ndërprej këto rrugë. Pastaj ka thënë Memeci, thotë bën ihram me zemër, edhe nuk e lëviz gjuhën. Memec, do më thënë, është ai që nuk fol, nuk flet, ose nga lindja, do më thënë e ka mangësi të lindur, ose për shkak të një ndodhje pa marrë parasysh ma vonë nëse i ka ndodhur në jetë, që nuk mund të flas, atëherë ai vetëm me zemër, do më thënë, i mendon ato fjalë, edhe nuk e lëviz gjuhën, dhe se këtu ka tërheq vëmendjen për disa dietarë që kanë thënë se duhet me lëviz gjuhën, do më thënë sikur thot Allahu Akbar, edhe pse nuk e thot, duke u argumentu me ajetin fattakullaha mastata'tum, do më thënë frigojeni Allahut sa të keni mundësi, pra bëjeni urdhrat e Allahut sa keni mundësi. Mirë po, e vërteta është se nuk duhet me lëviz gjuhën, sepse nuk është qëllimi lëvizja e gjuhës. Do më thënë nuk është urdhri për lëvizjen e gjuhës, po urdhri është që të thuhet fjala, Allahu Akbar. Pastaj thot wa yusannu jahru al-imam bit-takbir li qawlihi sallallahu alaihi wasallam idha kabbara al-imam fakabbiru, do të thonë është sunet që imami ta thot tekbirin me za, sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë kur bëhet tekbir imami,
bani edhe ju. Tekbiri pra kuptohet se imami duhet ta thot me za që të dëgjojnë xhamati mrapa. Domethënë duhet ta thot me aq za sa dëgjon xhamati i tij. Nëse nuk ka mundësi, domethënë nëse është xhamati shumë i madh dhe është larg, dhe nuk ka mundësi të mrinjë zani i tij deri në fund, ose nëse imami ka ndonjë dobësi në za, ose smundje ose pleqëri e kështu me radhë, atëherë duhet me përsërit dikush tjetër prej xhamatit. Me thonë, kur thoje imami, e thot edhe dikush prej xhamatit që të dëgjojnë të tjerët. Edhe kjo ka ndodhur kur, domethënë, ka fundi i jetës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kur nuk i ka dëgjuar shumë zari, thot kur ka bërë tekbir, e ka përsëritur Abu Bekri radhiyallahu anhu, edhe kanë dëgjuar xhamati. Domethënë Abu Bekri është fal sipas fjalëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kurse xhamati janë fal mas Abu Bekrit, pra i bie. Domethënë imami duhet ta thot me za që ta dëgjojnë xhamati. Kurse xhamati ka thënë wa yusirru ma'munun wa munfarid. Domethënë xhamati edhe njeriu që falet vet e thot pa za. Kjo domethënë me za dhe pa za do të më kuptu se kur thuhet me za të lartë që të dëgjojnë të tjerë, kësaj i thonë arabisht xeher. Kurse pra që thuhet haftas me za. Ai që falet vet, ose ai që është mas imamit, do thotë pa za në atë kuptim që mos dëgjojnë të tjerët, kurse ai patjetër duhet me nxjerr za. Domethënë njeriu kur e thot tekbirin ose kur i thot dhikret namaz, edhe kur lexon Kur'an namaz, duhet të nxjerr za patjetër. Domethënë një za të cilën e dëgjon vet. Domethënë e dëgjon nëse nuk ka ndonjë pengesë, se nëse ka zhurmë, nuk është patjetër ta thot ta ngrejë zanin derisa ta dëgjojë vetë. Po qëllimi është se patjetër duhet në shqiptimin e atyre fjalëve të nxirret za. Domethënë të artikulohen fjalët dhe shkronjat. E jo sikur çka bën disa prej bidatxive që ose nuk nxjerrin za hiç, ose ka disa që as nuk e lëvizin gojen, po vetëm i mendojnë ato fjalë dhe me këtë namazi nuk është i vlefshëm. Po gjithashtu edhe sigur çka bën disa që kanë vezvese, duke u mundu aq shumë që ta dëgjojnë vetveten, ju pengojnë edhe 5-6 vetëve për rreth, domethënë duke i thënë dhikret ose çka thuhet namaz, duke thënë me za dhe i pengon të tjerë të ngatron. Kjo gjithashtu nuk është e kërkuar. Ajo që kërkohet është me nxjerr shkronjat, domethënë vetëm që dalin. Pastaj thotë wa yarfa'u yadayhi mamdudatay asabi, domethënë edhe duart i ngre me gishtat e drejtuar edhe të mbledhur, duke i kthyer barkun e dorës, domethënë shputat ose shuplakat si thuhet, duke i kthy ka kibla në lartësi të supeve. Pra duart ngrihen me gishtat e drejtuar, të mbledhur, shuplakat të kthyera ka kibla në lartësi të supeve. Domethënë ajo është mënyra për të ngrit duart në tekbir. Domethënë duart kur ngrihen duhet gishtat të jenë drejtuar, po jo të shtrënguar, domethënë po në mënyrë pra të lirë, edhe mos të jenë të mbledhur krejtësisht as të hapur. Domethënë gishtat as s'duhet kështu mi mbledh dhe mi drejtu fort, po domethënë në mënyrë të lirë, po me këtë formë që të jenë në përgjithësi, si me thonë, gishtat të drejtuar, jo të mbledhur grushta, se ka disa ne kam pa veç me gishtat e mëdha i prekin vesht, a gishtat tjera as nuk i drejtojnë. Domethënë bëjnë me grushta, kurse kjo nuk është formë, se të gjitha transmetimet domethënë e përshkruajnë kështu. Pra se janë durt e hapura, jo gishtat hapur, po durt hapura domethënë me gishtat drejtuar,
edhe gishtat mesatërisht të mbledhur, si me thonë, jo të shtrëngum, po të mbledhur dhe të drejtuar. Edhe ka thonë në lartësi të supeve. Kjo është një prej transmetimeve, ka dhe në transmetim tjetër në lartësi të veshëve. Do të thonë të dyjat janë të sakta. Mirë, po transmetimet që thonë në lartësi të supeve ose në lartësi të veshëve, thuhen arabisht në lartësi ose afër, jo mi prek. Do të thonë nuk është përmend dikun që të preken veshët ose të preken supet, po të afrohen në drejtim të veshëve ose në drejtim të supeve. Edhe dora kuptohet të jetë e kthyer pra shuplaka, të jetë e kthyer ka kibla. Kjo ngritje e durve nuk është wajib, nuk është obligim, mirë po është prej suneteve të forta, nuk i ka lënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam asnjëherë. Nëse njeriu ka mundësi ta realizojë, do të thonë është sunet i fortë. Nëse nuk ka mundësi, për shembull nëse nuk ka duar ose nuk mund t'i lëvizë duart, atëherë gjithashtu edhe këtë lëvizje e bën me nijet. Do të thonë me nijet që të jetë në përputhshmëri me sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ka thënë pastaj autori, ngritja e durve është simbolizim i largimit të si më thonë perdes mes ti dhe Allahut, ose i largimit të pengesës mes robit dhe Allahut subhanahu wa ta'ala. Këtu duhet të theksojmë një çështje shumë e rëndësi. E ajo është, do të thënë, në të gjitha normat e shariatit, e kemi dëgjuar se ka dietar që tregojnë se çka është urtësia e kësaj. Do të thënë pse bëhet kjo vepër, çfarë urtësie ka. Ajo që duhet ta di muslimani, pasuesi i sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, është se do të thënë dhe kjo është çështje shumë e rëndësishme, duhet me ditë se secila normë e shariatit, secila vepër, do të thënë që bëhet, pa marrë parasysh a është obligim apo është mustahab, ose çdo ndalesë gjithashtu, ka dy urtësi të cilat janë të pandashme. Urtësia e parë është se këtë vepër e do Allahu subhanahu wa ta'ala. Do të thonë nëse është për të vepruar, do të thonë se e do Allahu. Nëse është që mos veprohet, do të thonë se e urren Allahu subhanahu wa ta'ala. Prandaj kur thuhet wajib, do të thonë obligim ose fard. Kur thuhet mustahab, do të thonë e pëlqyer. Te kush është e pëlqyer ajo vepër? Te Allahu subhanahu wa ta'ala. Prandaj njeriu duhet të nxitojë ta bëjë atë që e do Allahu subhanahu wa ta'ala. Jo thotë kjo nuk është obligim, kjo është mustahab. Po te kush është mustahab? Te Allahu subhanahu wa ta'ala. Prandaj duhet me nxitu me bë atë që do Allahu. Edhe në aspektin tjetër, haram do të thonë ndaluar, kurse mekruh do të thonë e urryer. Edhe nuk bën njeriu do të thonë të jetë neglizhent këtë çështje, edhe të thotë kjo nuk ka haram, kjo është e urryer. Duhet me ditë se këto gjykime do të thonë jep vetëm Allahu i lartësuar, prandaj kur thuhet një vepër e urryer, do të thotë e urryer te Allahu, prandaj largohu prej saj. Sidoqoftë, kur është një vepër që duhet bëhet ose që mos bëhet, do të thonë ajo që duhet bëhet është që e do Allahu, edhe ajo që nuk duhet bëhet është që e urren Allahu. Edhe kjo është për secilën normë të shariatit. Kurse urtësia e dytë, gjithashtu, për secilën normë të shariatit, është se me zbatimin e asaj, me zbatimin e ligjit të Allahut, do të thotë se ti e realizon robrin tënde ndaj Allahut. Do të thënë tregon tauhidin edhe tregon se ti je rob i Allahut subhanahu wa taala, dhe ajo robri është për të cilën ti je i krijuar. Do të thënë që ta adhurosh Allahun. Do të thënë urtësia e kësaj vepre është se ti e adhuron Allahun subhanahu wa taala. Prandaj
pa marr parasysh a e di ndonjë urtësi të tretë, të katërt e të tjera, sepse ka mundësi, do të thënë, për shumë norma të shariatit, që njeriu t'i di edhe urtësitë e tjera. Mirë, po këto dy urtësi janë të pandashme prej secilës normë të shariatit. Prandaj kur thuhet agjerimi, do thot ka këtë dobi shëndetësore, shoqërore, nuk e di çka, ato mund të jenë edhe mund të mos jenë, mirë po ajo që është më rëndësi është se atë vepër e do Allahu dhe me atë vepër ti e adhuron Allahun edhe e tregon robërinë tënde ndaj Allahut. Kur bëhet fjalë për mbulesën, domethënë të grave, për mbulimin e fytyrës sidomos, do thotë ajo është vepër të cilën e do Allahu subhanahu wa taala, edhe gruaja me mbulimin e fytyrës e adhuron Allahun, edhe tregon për uljen e saj ndaj Allahut të lartësuar, pa marrë parasysh se aty ka edhe tjera urtësi, domethënë se gruaja që është e mbuluar, domethënë nuk pretendojnë për ta ujqit prej njerëzve, ose ata që ju duan të keqe grave, edhe sepse bukuria e gruas është në fytyrë sidomos. Pra, këtu bëhet fjalë për ngritjen e durve. Ka thënë autori rahimahullah se ngritja e durve do të thotë largimi perdes mes robit dhe Allahut. Do të thonë se drejt për drejt atëherë i drejtohesh Allahut subhanahu wa taala, do të largon çdo perde tjetër, çdo angazhim tjetër me dunjan, me problemet e dunjas, me shoqërinë e kështu me radhë, dhe i drejtohesh vetëm Allahut. Do të thonë fillimi i namazit ka shumë shkaqe përpara namazit, edhe në fillim të namazit, do të thonë nga pastrimi, nga nisja për në xhami me duate, me të gjitha ato, hyrja në xhami duke e bë dhikrin e caktuar me kështu me radhë, edhe në fillimin e namazit, do thotë ti drejtohesh Allahut një herë me niyetin në zemër, që bën niyet, do thonë ta falësh namazin për Allahun subhanahu wa taala. Pastaj drejtohesh duke u drejtuar ka kibla. Pastaj drejtohesh, domethënë, duke thënë fjalën Allahu Akbar, pra Allahu është më i madhi. Pastaj drejtohesh duke i ngrit duart, domethënë sepse ajo ngritja e durve simbolizon ndryshim të gjendjes. Domethënë deri në atë moment ishe në tjetër gjendje, kurse kur i ngret duart, atëherë ndryshon gjendjen edhe hi në një situatë tjetër, domethënë je në rritet e namazit. Do thotë këto të gjitha mblidhen që njeriu të jetë i përqendruar në namaz, edhe të jetë i përkushtuar në drejtimin e tij ka Allahu subhanahu wa taala. Prandaj disa dietar kanë thonë se ngritja e durve simbolizon, domethënë, largimin e perdes mes robit dhe Allahut. Disa kanë thënë se ajo është simbolizon madhrim të Allahut subhanahu wa taala, duke thënë Allahu Akbar dhe duke i ngrit duart. Disa kanë thënë se ajo është zbukurim për namazin. Domethënë se ajo është një stoli e namazit që e tregon ndryshimin e gjendjes, domethënë atëre hi në situatë tjetër. Edhe lidhja e duarve gjithashtu është zbukurim për namazin, për ta treguar se njeriu është në tjetër gjendje, nuk është sikur përpara që rrike, po është, domethënë, në gjendje të ibadetit, edhe prandaj, domethënë, i mban duart lidhur mbi gjoks. Do thotë të gjitha këto nuk kanë kundërshtim mes vete, e kanë kuptimin e përafërt. Si ka thënë autori rahimahullah, gjithashtu edhe ngritja e gishtit tregues simbolizon tauhidin ose njëshmërinë e Allahut. Gjithashtu edhe kjo ngritja e durve tregon madhrimin e Allahut. Pastaj thot e kap këtë bylyzykun e dorës së majt me dorën e djathtë. Edhe i vendos nën kërthiz. Dhe thot kjo është kuptim, do të thënë kjo simbolizon për ulje përpara Zotit të tij subhanahu wa taala.
do të përkapjen e dorës së majt ose bilizykut, kësaj, domethënë pjesës ose nyjes që e ndan dorën prej krahut, i thonë bilyzyk shqip. Kjo kapet me dorën e djathtë komplet. Do të thotë duke vënë gishtin e madh nga njëra anë, edhe të gjithë gishtat nga ana tjetër. Jo sikur çka thonë disa, me gishtin e madh dhe gishtin e vogël e 3 gishta të tjerë, domethënë drejt e kështu me radhë. Ajo nuk ka ndonjë bazë në shariat. Kurse për këtë fjalë që ka thënë autori rahimahullah, vendos nën kthizëm, kjo është përmend në hadithin që ka transmetuar Abu Davudi rahimahullah nga Abu Huraira radhiyallahu anhu, mirëpo ajo është hadith i dobët. Edhe gjithashtu është transmetuar nga Aliu radhiyallahu anhu, gjithashtu te Abu Davudi, kurse ky është hadith shumë i dobët. Domethënë është një prej shkallëve të hadithit të dobët që quhet munker. Prandaj përveç këtyre dy haditheve që kanë dobësi të mëdha, me të cilat nuk argumentohet, nuk ka ndonjë argument tjetër që thotë se duhet të vendosen nën kthiz. Kurse hadithet shumëta që janë sahiha ose hasane, domethënë në shkallë të ndryshme, por që janë hadithe me të cilat argumentohet, edhe janë në numër më shumë, vërtetohet se duhet të vendosen në gjoks, siç transmeton Wail ibn Hujr edhe të tjerë radhiyallahu anhum. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab është e qartë se ka mendimin e vendosjes së duarve nën kthiz. Edhe kjo është një prej argumenteve, domethënë jashtë temës, pra, se ne nuk jemi pasues të verbër të Muhammad ibn Abdul Wahhabit. Edhe gjithashtu është argument se nuk ka sekt që quhet Vahabi, sepse Muhammad ibn Abdul Wahhabi nuk ka pranuar asgjë të re në Islam, po vetëm e ka ripërtri ato gjëra që i kanë harruar dhe i kanë humb shumica e muslimanëve. Jo se kanë humb krejtësisht prej muslimanëve, asnjëherë nuk ndodh që e vërteta të humb deri në ditën e Kiametit, mirë po të shumica e muslimanëve kanë humbur. Edhe armiqt e asaj të vërtete e kanë quajt këtë, domethënë thirrjen sunet, edhe në kthim të parimeve të Islamit, e kanë quajtur vahabizëm, kurse deri sot askush prej atyre që e përdorin këtë emër nuk ka pru asnjë argument se çfarë të reja ka pru Muhammad ibn Abdul Wahhabi në këtë fe. Prandaj mundohen gjithashtu disa duke pretenduar se e lëvdojnë, si e emërtojnë reformator. Edhe kjo në realitet është akuzë ndaj Muhammad ibn Abdul Wahhabit, edhe është akuzë ndaj sunetit. Domethënë për tregu se këtë thirrjen sunet për ta shfaqur si reform në Islam, ndryshim, domethënë. Kurse në veprimin edhe jetën e Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah nuk ka asnjë lloj reforme, po ka ripërtritje të asaj që është humb edhe është harru ose është lënë pas dorët e disa musliman. Edhe këto çështje gjithashtu tregojnë se ne jemi me të vërtet ashtu si e ka pas qëllimin Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhabi, që njerëzit ta pasojnë argumentin e mos t'i pasojnë njerëzit. Edhe pse edhe ai si njeri, domethënë ka pas çështje të cilat edhe ka gabu, edhe prandaj nuk e pasojnë fjalën e tij, por e pasojnë sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe do thotë më në fund ka thonë, edhe kjo lidhja duarve është gjithashtu simbolik për ulje përpara Allahut subhanahu wa taala, siç thamë, edhe është zbukurim edhe stoli e namazit që me tregu ndryshim të gjendjes. Po mjaftohemi sot me kaq. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa fikum.